Zonja dhe zotrimi mbroma, pas pak në revistën televizive do të ndishtni. Kreu i BDI Sali Ahmeti u shpall qytetar në deri Tiranës në një ceremoni që u mbajt në bashkinë e kryeqytetit, ku mori pjesë kryeministri Rama dhe dy ish presidenta. Kryeministri Rama e cilësojnë Ahmetin një nga shqiptarët më të mirë i cili ka meritën për arritjen e shumë të drejtave të shqiptarve në Maqedoninë e Veriut. Policia ka shoqëruar 3 persona në polici për vdekjen e dy të moshuarve në Dropull. Policia tha se në trupat e çiftit Kosta Ilia dhe Kleonici Ilia janë konstatuar shenja dhunë që dyshohet se janë shkaktuar nga mjete të forta. Policia ka nisur hetimin për dy vdekjet ku shkaqet mbeten mister. Ministri i Brendshëm njoftoi se nga data 1 korrik do të ketë rritje domethënëse të pagave të policëve. Tauland Balla tha se me paga do të rriten dhe përgjegjësitë, kryesisht për sezonin turistik që po vjen ku kërkohet një standard i lartë sigurie. Nga 5 vite, punësimi i detyruar për studentët e mjekësisë ulet në 3 vite. Ky është reflektimi i kryesor në projektligjin për mjekësinë disa muaj pasi gjykata kushtetuese shfuqizoi disa nene. Por këto reflektime nuk janë pritur mirë nga profesorësit e grupimit studentor. Jemi tani më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës në edicionin informativ të mbrëmjes këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Kreu i BDI Sali Ahmeti është shpallur qytetar në deri Tiranës në një ceremoni që u mbajt në bashkinë e kryeqytetit, ku mori pjesë kryeministri Rama dhe dy ish presidenta. Kryeministri Rama e cilësoi Ahmetin një nga shqiptarët më të mirë i cili ka meritën për arritjen e shumë të drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Në këtë nderim të ndërsjellët, nuk është vetëm Tirana që nderon Ali Ahmetin me titullin qytetar nderi, është nder në historinë e Tiranës që ju na jepni ne duke qenë pjesë e familjes sonë. Shqipëria ka ndarë buke krype zemër me ne. Me të gjithë ata që nuk janë sot, por është Kosova shtet. Por janë shqiptarët në Maqedoni shtet formus. Unë do doja të falemderoj shumë. Për këtë ndërë, do përpishem e rion të jemë qytetari disiplinu. Qëfar do aktiviteti që ju keni, unë dhe të jemë pjesarë, sepse është më tani edhe qyteti jemë qytetari. Kënë ndërë, unë ndaj me të gjithë bashkëluftarët e mi, patriotët, burgosurit politik, në shtetin tim dhe në Kosovë. Nga Tirana, kryeministri Edi Rama nuk u kërsye në vlerësime dhe mirënjohje për Ali Ahmetin, kreun e Bashkimit Demokratik për Integrim, Partisë Shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut, por gjithashtu edhe një prej shqiptarëve më të shquar të çështjes kombëtare. Se ndër shqiptarët e kësaj kohe ndryshimesh epokale për kombin ton, ndër cilat shkëlqen dhe ndryshimi rënjësor i pozicionit shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Ali Ahmeti është mjeshtri ynë më i madh në përdorimin e armës së diplomacisë për të afirmuar botërisht subjektivitetin tonë kombëtar. Pa Ali Ahmetin, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut nuk do të ishin sot në ditën e tyre më të mirë në historinë e atij shteti dhe as nuk do të kishin dot një pluralizëm demokratik, aq dinamik, brenda perimetrit të jetës partive shqiptare. Personalitetet të jetës politike në vite dhe miqtë të shumët u bën pjesë e ceremonisë dhënjes së titullit qytetar nderi nga Bashkia e Tiranës për Ali Ahmetin. Opozita zhvilloi sot në kuvend dy interpelanca me ministrat Balla dhe Manastirliu. Gjatë seancës plenare u regjistruan përplasje të ashpra mes Gazmend Bardhi dhe kryetares së kuvendit për kërkesën e bërë nga Pakica që kërkonte interpelancë me kryeministrin.
Deputetët e opozitës kërkuan sot interpelanca me dy ministrat të qeverisë, së pari për gjendjen e kriminalitetit dhe së dyti për rezultatet e nxënësve shqiptar në testin ndërkombëtar të PISA-s. Ministri Brendshëm Tauland Balla shfryzoi interpelancën për të njoftuar arrestimin e dy personave të rrezikshëm në Itali dhe Spanjë, duke theksuar se Shqipërisë i është përmirësuar imazhin në luftën kundër krimit. Kam firmosur një urdhër ku i kam kërkuar Agjencisë Mbikëqyrjes Policore të kryej verifikimin e përdorimit nga punonjësit e policisë të aplikacioneve të inkriptuara të përdorura nga krimi, qoftë Sky, qoftë EncroChat. Dhe gjatë periudhës korrik 2023 prill 2024, nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore janë bërë 227 referime në polici për punonjës policisë shtetit që e kanë bërë pis uniformën dhe që kanë shkelur betimin. Ndërsa ministri Amana Stirliu tregoi në kuvend se rezultatet e nxënësve u ndikuan nga pandemia dhe tërmeti, duke lajmëruar masat që janë marrë. Padyshim, fatkeqësive nuk kemi çfarë të bëjmë, por mënyrën se si i përgjigjemi dhe se si reagojmë ndaj problemeve, këtu bëhet diferenca e madhe mes nesh dhe jush. Në nisje të seancës plenare të sejmës, u regjistrua edhe një përplasje mes Gazmend Bartit dhe kryetares së kuvendit. Deputeti demokrat kërkonte me insistim interpelancë me kryeministin Rama, duke këmbgurur me qëndrimin e tij para fultorës. Ai nënë është zgjuar se në seancën e shkuar ne bëm të gjitha sqarimet. Por socialistët përmjet Bledi Çuçit rrëzuan kërkesën e opozitës me argumentin se çështja e ngritur nga zoti Bardhi nuk është pjesë e urgjencës në parlament. Në seancën plenare, përfaqësues të diasporës kanë protestuar nga loxha e katit të dytë. Ata kanë hedhur në sallën ku ndodhen deputetët, flet të bardha, ndërsa shpalosen dhe një banderol ku shkruaj dua të votoj në 2025. Për të kërkuar votën e diasporës, një grup protestuesish kanë hyrë në sallën e seancave plenare në kuvend këto të njëjtë. Ata hodhin letra në drejtim të deputetëve dhe shpalosin një banner ku shkruaj: "Duam të votojmë në 2025 nga diaspora." E pa ndodhur më parë një protest e tillë nga lozhat e kuvendit, i gjeti punonjësit e gardës të papërgatitur, pasi aktivistët kishin hyrë në parlament me statusin e vizitorit. Protestuesit u larguan nga punonjësit e kuvendit, ndërsa në oborr jashtë parlamentit dha një deklaratë për mediat, ku kërkuan që zëri diasporës të dëgjohet dhe në zgjedhjet e 2025-s ata të kenë të drejtë vote. Emigrantët e diasporës, cilët duan të votojnë dhe nuk munden të votojnë, kemi arti përfaqësojmë me sloganin "Dua të votoj" në vitin 2025. Prej disa muajsh kemi nisë këtë fushatën "Dua të votoj 2025" me qëllimin që merret ndërgjegjësimin për këtë vendim gjykatës kushtetuese dhe për tretë presionin tek ligjvënësit që tani po merren me reformën zgjedhore për zgjedhjet e ardhshme. 140 deputetët janë në shkelje të ligjit të vendimit të gjykatës kushtetuese. Prandaj kjo duhet të zbatohet. Nuk ka çështje si u futëm ne, çfarë bëjmë ne. Ne kemi të drejtë, çdo qytetar ka të drejtë të mbrojë kushtetutën e vendit. Vota e diasporës është kërkuar në vimësi nga palët politike, por ende nuk është arritur një dakordsi mes tyre. Deputeti Angeleda Libeaj deklaroi sot në kuvend se do të padisë në SPAK, do që po bllokon zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për votën e emigrantëve. Angeleda Libeaj paralajmëroi të njëjtën nga parlamenti se do të kërkoj aktivizimin e SPAK kundër qëndrimit në heshtje që po mban parlamenti, tha ai, ndaj vendimit të gjykatës kushtetuese për t'i dhënë të drejtë diasporës të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të vitit të 2025. Për mos zbatimin e një vendimi gjyqësor, në këtë rast edhe gjykatës kushtetuese, është t'i drejtohemi SPAK-ut. Për të gjitha ata të cilët e kanë pasur detyrimin që brenda asaj kohe që gjykata kushtetuese ja la këtij parlamenti dhe i la jo pak, i la një vit. Zoti Alibeja akuzoi socialistët dhe grupin tjetër të opozitës së rithemelimit se po bashkunojnë në heshtje në marrëveshje të errta për të hequr të drejtën e votës shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive shtetror. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike Zyrtare kërkoi që kryetaria e kuvendit të fusë në rendin e ditës proiektin e depozituar në nëntor të vitit të kaluar nga Partia Demokratike Zyrtare, që i jep të drejtë sipas zotit Alibeaj diasporës të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme.
Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Joe Biden dënoi dhunën në protestat në universitetet amerikane, ndërkohë policia në Los Angeles ndërhyri për të shpërndar protestuesit pro-palestinez brenda Universitetit të Kalifornisë. Për të folur për këto zhvillime, kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë kolegen e zërit Amerikës, Keda Kostreci. Keda, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Erti. Atëherë, dy nga zhvillimet kryesore, siç e përmendëm, është ajo e zotit Biden, i cili ka dënuar protestat në universitet. Po është vërtet erti pas ditësh protestash dhe në kushtet kur policia po ndërhyn për të shpërndar protestuesit, presidenti Biden ju drejtua sot kombit, duke dënuar dhunën, por duke mbrojtur të drejtën e një proteste paqësore. Por tha ai të shkatrosh prona, të kërcënosh njerëz, të pengosh të tjerët që të kenë qasje në universitet, nuk është protest paqësore. Presidenti kritikoi gjithashtu ashpër shprehjet e antisemitizmit, duke thënë se fjalimet me urrejtje nuk kanë vend në universitete apo në Shtetet e Bashkuara. Komentet e tij ishin një reagim ndaj kritikave kryesisht të studentëve hebrejnë dhe përkrahasve të Izraelit se protestat pro-palestineze janë kthyer në qendra urrejtjeje ndaj Izraelit dhe hebrejve në përgjithësi. Protestat kundër luftës dhe mbështetja e fortë e zotit Biden për Izraelin e kanë vendosur presidentin në një pozitë të vështirë që nga fundi i vitit kaluar dhe kanë shkaktuar ndasi edhe në partinë e tij demokrate. Dje 57 demokratë në Kongres i kërkuan atij ta ndërpres ndihmën për Izraelin në një përpjekje për të ndaluar një sulm të planifikuar në Rafah. Ekipi i zotit Biden e ka hedhur poshtë privatisht idenë se protestat ose mbështetësit e tyre mund të dëmtojnë shanset e tij për një mandat të dytë, duke përmendur numrin relativisht të vogël të pjesëmarrësve në protesta, krahasuar me miliona të rinj që kanë të drejtën e votës. Disa demokratë me peshë paralajmërojnë se votuesit e rinj tashmë jo të entuziazmuar me kandidaturën e zotit Biden mund ta braktisin atë për shkak të mbështetjes për Izraelin. Ulumtimet e ekipit të fushatës së tij tregojnë se shumica e votuesve këtë vit përfshirë të rinjt do ta zgjedhin presidentin bazuar në çështjes si ekonomia dhe jo Gaza. Megjithatë, ekspertët thonë se politikat e tij miqësore ndaj të rinjve nuk janë të mjaftueshme për të garantuar mbështetjen e tyre. Ndërkohë, republikanët i kanë shfrytzuar protestat për të etiketuar disa demokratë si antisemit. Kandidati pritshëm republikan për president Donald Trump lavdëroi dhe oficerët e policisë së New Yorkut që nxorën protestuesit jashtë Universitetit të Columbia's, që një nga ndërtesat e të cilit ishte marrë kontroll nga studentët protestues pro-palestinez. Ai quajti protestuesit të çmendur dhe të tërbuar. Ekipet e fushatave të kandidatëve republikan ndërkohë po akuzojnë demokratët se po mbështesin antisemitizmin dhe protestuesit pro-terrorizmit. Erti. Keda, të falenderoj për këtë informacion të dhënë. Faleminderit juve. Ecime të tjera zhvillime, policia ka shoqëruar 3 persona në polici për vdekjen e 2 të moshuarve në Dropull. Policia tha se në trupat e çiftit Kosta Ilia dhe Kleoniqi Ilia janë konstatuar shenja dhune. Disa orë pas ngjarjes së rëndën në Dropull, ku u gjetën të pajetën në shtëpinë e tyre çifti bashkëshortëve Kosta Ilia 84 vjeç dhe Kleoniqi Ilia 88 vjeçare, policia e Gjirokastrës shoqëroi 2 banorë të fshatit dhe 1 bari. Sipas të dhënave nga Blu te këtij qarku, shoqërimi i tyre është bërë në cilësinë e personave që mund të kenë dijeni për krimin. Një tjetër pistë që po hetohet nga policia e Gjirokastrës është ajo e vrasjes. Në dëshmitë marra nga fëmijët e çiftit, ata tregojnë se Kleoniqi Ilia dhe Kosta Ilia jetonin vetëm, pasi nuk kishin fëmijë. Ishin njerëz të qetë, punonin, s'kishin fëmijë, ishin vetë, kishin dashuri njëri tjetrit. Nga kush u zbulua? Nga jo, jetonje. Se mirin nga telefon nga Athina, se nuk e, se keni quar ato, kësë, nuk e didhe shumë gjera. Jemi kush e di? Friksuar? Ne, po, jemi, se jemi vetë. Në orë 7 gjithëm, në lajmëruan, se ka borën, se ka gjetu në breda në shpirë, të vdeku, dhe kaqë, pa ne presim. Si pas policisë, nga këshyre paraprake e trupave të viktimave, janë konstatuar shenja dhune me mjetet të forta rrethanore, por nuk janë konstatuar gjurmë të thyrjes së dyerve apo dritareve, apo të rregullime të orëndive shtëpiake. Ndërkohë, është kryer ekspertiza mjekoligjore nga specialistët e ardhur nga Tirana, ndërsa trupat e pajetë të dy viktimave janë dërguar në morgun e spitalit të Gjirokastrës.
Ministri i Brendshëm Tauland Balla tha se nga data 1 korrik do të rriten pagat e punonjësve të policisë së shtetit. Balla sqaroi se detyrat e uniformave blu do të rriten këtë verë pasi kërkojmë një standard të lartë sigurie për sezonin turistik. Një korriku do të shënoj rritjen e ndjeshme të pagave për punojësit e policisë shtetit, gardës të Republikës dhe shërbimit zjarfikës. Ministri i Brendshëm Tauland Balla tha për Radio Televizionin Shqiptar pas mbledhjes së qeverisë se kjo rritje është produkt i mirë menaxhimit të fondeve publike. Synojmë që në një korrik të realizojmë një pritshmëri shumë vjeçare të punojësve të policisë, kemi një rritje të fortë të pagave, e cila vjen për shkak të mirë menaxhimit financiar. Policia e shtetit meriton këtë vlerësim nga ana e qeverisë sonë, duke pasur parasysh dhe sfidat e mëdha që ka policia e shtetit. Ministri Balla e konsideroi si dhun ndaj punojësve të policisë së shtetit aktet e disa prej protestuesve të opozitës përpara Bashkisë së Tiranës. Është e papranueshme dhuna ndaj institucioneve dhe mbi gjitha dhuna ndaj punojësve të policisë shtetit. Çdo akt dhune ndaj institucioneve apo ndaj punojësve të policisë shtetit dënohet dhe dënohet ashpër. Përfitoj nga rasti që t'i kërkoj prokurorisë që të gjitha rastet e referuara nga policia shtetit të ndiqen me vëmendje dhe natyrshëm t'i japim një shembull të qartë të ndërshkimit të gjithkujt që guxon të mos respektojë ligjin. Tauland Balla konfirmoi edhe rëndësinë e projekt ligjit për digitalizimin e dokumentave biometrik, duke e cilësuar atë si një domosdoshmëri. Nga 5 vite e punësimi i detyruar për studentët e mjekësisë ulet në 3 vite. Ky është reflektimi kryesor në projekt ligjin për mjekësinë disa muaj pasi gjykata kushtetuese shfuqizoi disa nenë të tij, por këto reflektime nuk janë pritur mirë nga profesuesit e grupimit studentor. Pas argumentimit të gjykatës kushtetuese që afati 5 vjetor i punësimit të detyrueshëm për mjekët e rinj është jo proporcional, qeveria ka reflektuar që ky afat ulet në 3 për studentët e vitit të parë, ndërsa për ata të vitit të 2 deri në të 4, detyrimi shkon nga 3 vite në 2. Studentëve të vitit të 5 dhe të 6, detyrimi ulet nga 2 vite në 1. Në lidhje me nenin 6, ku mungonin kriteret e punësimit si dhe trajtimi financiar, shtesa e miratuar parashikon pagesë pas 3 muajve pritje të punësimit. Në rastet kur punësimi nuk realizohet brenda 3 muajve, për shkaqe që nuk varen nga mjeku, deri në krijimin e mundësisë për punësim në institucionet shëndetësore publike, për një periudhë deri në 9 muaj, mjeku i lindë drejta të trajtohet me 80% të pagës së mjekut të përgjithshëm në kujdesin parsor, për një periudhë jo më të gjatë se ky afat, ose të zgjet të punësohet në institucionet shëndetësore jo publike në vend, duke njoftuar Ministrinë Përgjegjëse për Shëndetësinë, si edhe duke ruajtur të drejtën për punësim prioritar brenda periudhës 9 mujore në institucionet shëndetësore publike. Ndryshimet e miratuara kanë sjellë reagimin e përfaqësisë së studentëve të mjekësisë. Shprehim keqardhjen dhe indignatën në lidhje me faktin që pavarësisht përpjekjeve tona u injoruam për të dytën herë radhazi në procesin e hartimit të projekt ligjit, duke pasur parasysh shkeljen e afatit të lënë prej gjykatës kushtetuese dhe mos plotësimin e bëshllokut ligjor në lidhje me kriteret për punësim, jemi duke u konsultuar me ekipin ligjor për të ndërmarrë gjithë hapat e nevojshme gjyqësore dhe kushtetuese. Çdo përpjekje për të na injoruar në vazhdim do të marrë përgjigjen tonë në çdo formë, ashtu si një vit më parë. Presidenti Bajram Begaj ka vijuar vizitën e tij në Kalabri, ku sot mori pjesë në inaugurimin e murales që evokon epokën e artës Skënderbeu dhe inauguroi ndërtesën e komunës së Çerzetos. Në vazhdim të vizitës së tij në Kalabri, presidenti i Republikës Bajram Begaj këtë tente mori pjesë në inaugurimin e murales që evokon epokën e artës Skënderbeu dhe inauguroi ndërtesën e bashkisë së re të komunës së Çerzetos. Sipas kreut të shtetit, bashkia e re, pikturat me rrugët e ngushta dhe kaldrëme i sollën në kujtes krujën. Është e rëndësishme t'ju them që jam këtu t'ju falenderoj ju, secilin një nga një dhe të gjithë bashkë, për gjithçka që ju bëni për identitetin tonë kombëtar. Arbreshët të ikur, po thuaj, 6 shekuj më parë nga vendlinja e tyre, jo nga dëshira, por nga të detyruar nga pushtusit, morën rrugën dhe erdhën këtu, në Itali, ku ata gjetën adeun e tyre të dytë. Gjithashtu presidenti i shprehu kryetarit të bashkisë së Çerzetos me njohjen për atë që kjo komunë bën për të mirëpritur emigrant nga vendet me paqe të kërcënuar, duke dëshmuar një tjetër tipar të tonin, siç është mikpritja.
Ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato ka ritheksuar se drejtësia duhet lënë të bëjë punën e vet. I pyetur për paraqitjen e kryetarit Veliaj në SPAK, ambasadori tha se nuk komenton hetimet dhe ripërsëriti se Bashkimi Evropian i ofron mbështetje të plot drejtësisë. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzato ju përgjigj interesit të gazetarëve për zhvillimet më të fundit në sistemin e drejtësisë. Ai tha se Bashkimi Evropian nuk ka ndryshuar qëndrim pro sistemit të drejtësisë dhe institucioneve të saj. Nuk ka standarde të dyfishta. Mbështetja për sistemin e drejtësisë është e palëkundur, por mesazhi është i njëjtë dhe i përhershëm. Ne japim përparësi të madhe reformës në drejtësi dhe duhet ta lëmë të bëjë punën e saj. Ai evitoi të komentoi paraqitjen në SPAK të kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Ne nuk komentojmë për hetime, por ju e dini mbështetjen tonë për SPAK. Mbështes punën e këtij institucioni. Sundimi i ligjit, lufta kundër korrupsionit janë pjesë e kapitujve themelor të BE-s që do të hapen të parët dhe do të mbyllen të fundit. Kam besim të plot tek SPAK. Vjojmë punën me Bashkinë për transportin e gjelbër, shkollat e të tjerë. Objektivi im është të bashkëpunojmë. Java Europës do të vijojë në të gjithë Shqipërinë, ku në datën 4 maj do të jetë në Shkodër, në datën 6 maj në pazarin e Gjirokastrës, ndërsa në Tiranë Java Europës do të zhvillohet në sheshin Italia, ku do të prezantohen projekte të reja të përfshirjes sociale të financuara nga Bashkimi Evropian, si dhe do të diskutohet mbi 20 vjetorin e zgjerimit të Bashkimit Evropian në vitin 2024. Gjykata ka rrëzuar kërkesën e Fatmir Mediut për të zhvilluar nëpërmjet një videokonference marrjen e dëshmive të shtetasve amerikan pjesë e kompanive të demontimit të armëve në Gërdec. Në seancën e radhës së Gërdecit nuk ishte i pranishëm ish ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu, por gjykimi vijoi me caktimin e procedurës se si do të pyeten 5 dëshmitarët amerikan, pjesë e kompanive që kryen demontimin e municioneve. Ndonse pala mbrojtës si dhe përfaqësuesi ligjor i viktimave kërkuan që seanca të bëhej nëpërmjet një videokonference. Gjyqtari Rena Gjoka vendosi që dëshmia e tyre të merret në SBA nga një agent i FBI-s. Gjykata i lejoi Fatmir Mediut që në marrjen e dëshmive të ketë një përfaqësues ligjor që me dëshirën e palës mbrojtëse u caktua një avokat amerikan i kontaktuar nga ata. Seanca u zhvillua me debate mes avokatëve mbrojtës dhe prokurorëve të dosjes Gërdeci, Klodian Brau dhe Arben Kraja. Avokati Erdian Visha ngriti shqetësimin se prokurorët nuk kanë sjellë asnjë provë që e lidh veprimtarinë e ish-ministrit me ngjarjen tragjike. Nga ana tjetër, prokurori Brau tha se një ndër provat është pasqyra ekonomike. Paktën prej tyre kemi pretendim që ka referim, ka relevancë prova e sjellë prej tyre, veçanërisht aktet e ekspertimit me fajsim potencialet zotit Mediu. Edhe kjo mungon së arsyetuari prej prokurorisë në seancë dhe ne këtë përballje kërkuam prej tyre. Një tjetër kërkesë që ende nuk ka marrë përgjigje është fakti nëse do të lejohet apo jo. Pyetja e dy ekspertëve amerikan që në ekspertizën e bërë pas ngjarjes tragjike dolën në pesë përfundime të shkaqeve të mundshme të rënies së zjarrit në depon e municioneve në Gërdec. Bashkimi Evropian është përgjigjur kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili kërkoi sot të hiqen sanksionet që Unioni ka vendosur Kosovës. Zëvendësi i Bashkimit Evropian tha të njëjtën se përheqjen e masave ndëshkuese që bloku ka vendosur ndaj Kosovës vendosin shtetet anëtare, jo qeveria e Kosovës. Kur Bashkimi Evropian vendosi masat kundër Kosovës, tha se ishte i qartë se ato janë të kthyeshme, kështu që do të hiqen në momentin që vendosin vendet antare, jo kur vendosin politikanët e Kosovës. Sipas tij, vendimi për heqjen e mundshme të masave kërkon një konsensus më të gjerë të gjithë Bashkimit Evropian. Ka masa që janë vendosur ndaj Kosovës për arsye specifike, pra nuk lidhet vetëm me një incident apo ngjarje, theksoi ai. U mbetet vendeve antare të rishikojnë situatën dhe më pas me institucionet evropiane të vendosin nëse duhen hequr masat ose jo. Mund vetëm të konfirmoj se diskutimet ende vazhdojnë dhe rikujtoj se masat nuk janë hequr. Zëdhënësi Evropian shtoi se mbajtja e votimeve në komunat në veri ishte një prej disa kushteve që Unioni vendosi për heqjen e masave ndaj Kosovës. Procesi i mbajtur më 21 prill dështoi për shkak të pjesëmarrjes së ulët të serbëve në votime. Më herët, kryeministri Albin Kurti tha se qeveria që drejtohet prej tij i ka përmbushur të gjitha kërkesat e Bashkimit Evropian për heqjen e masave kufizuese. Komisioni Evropian vendosi masat ndëshkuese ndaj Kosovës një vit më parë për shkak të përshkallëzimit të situatës së sigurisë në veri të vendit. Presidenti i Francës Emmanuel Macron nuk e përjashton mundësinë e dërgimit të trupave toksor në Ukrainë. Presidenti i Francës Emmanuel Macron tha sërish të njëjtën se nuk e përjashton mundësinë e dërgimit të trupave në Ukrainë,
duke mbështetur deklaratën e bërë disa muaj më parë, e cila shkaktoi reagime si në Rusi edhe në vendet anëtare të NATO-s. Nëse rusët do të kalonin vijën në frontit dhe nëse do të kishte një kërkesë nga Kievi, gjë që nuk ka ndodhur deri tani, ne duhet t'ia bënim vetes këtë pyetje në mënyrë legjitime, tha Macron. I pyetur nëse u qëndronte komenteve të muajit shkurt që nuk përjashton ndërgimin e trupave ushtarake në Ukrainë, presidenti francez tha se nuk përjashtoi asnjë, sepse kemi përballë dikë që nuk përjashton asgjë. Macron theksoi se vendet europiane duhet të mbrohen, duke shtuar se Rusia ka qenë agresive në destabilizimin e rajonit, duke kërcënuar deri në përdorimin e armëve bërthamore. Rusia nuk mund të fitojë në Ukrainë, nëse ndodh kjo gjë, nuk do të ketë siguri në Europë, u shpreh kreu i Elizës për The Economist. Kush mund të pretendojë se Rusia do të ndalet në Ukrainë, çfarë sigurie do të kenë për vendet e tjera fqinje, theksoi Macron. Në muajin shkurt pas një takimi me 20 lider europian në Paris, Macron than se megjithse nuk kishte konsensus për dërgimin e ushtarëve në Ukrainë, asgjë nuk mund të përjashtohej. Asa kohë e komentet u pritën me kritika. Ecim më tej, Orkestra Simfonike e Radio Televizionit Shqiptar vjen me koncertin e radhës me një repertor të pasur me muzikë shqiptare dhe të huaj. Orkestra Simfonike e Radio Televizionit Shqiptar në vijim të stinës koncertore për vitin 2024 vjen me një koncert të veçantë, me një program të larmishëm e vepra nga kompozitori shqiptar Ferdinand Deda me valle simfonike nr. 2 për të vijuar me koncert për flaut në re major dhe variacionet Enigma nga Eduard Elgar. Soliste e këtij koncerti do të jetë Jonela Golemi, flautiste e parë e Orkestrës Simfonike të Radio Televizionit Shqiptar. Në këtë koncert unë do të performoj koncertin e Reineke në re major. Një koncert në fakt që është një kompozitor të shekullit të 20, por shkrimi i tij është kaq romantik deri edhe klasik dhe është i mbushur plot me lirizma të bukura, kantilena të bukura që i sjell me anë të instrumentit flautit, si dhe virtuozitetin. Është një koncert mjaft i bukur, shumë elitar, që unë e kam shumë për zemër. Orkestra Simfonike Radio Televizionit Shqiptar vjen në këtë koncert në datën 3 maj në sallën e koncerteve në Universitetin e Arteve. Tu kemi mbritur në fund, faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.